Nafie Latifi është një nga gratë që ka dhënë kontribut të madh në vetëdijësimin dhe rehabilitimin e grave të prekura nga kanceri i gjirit në kuadër të qendrës kosovare për luftimin e kancerit Jeta Vita. Prej vitit 2006, kur është themelu qendra kosovare për luftimin e kancerit gjirit Jeta Vita, ne në radhë par kemi punu për vetëdijësimin e popullatës, sidomos të grave, për rrezikun nga kjo smundje e rëndë. Bajnë vetë kontrola dhe të shkojnë kontrola të regullta tek mjeku, sepse vetëm profesionisti mund të diagnostikoj smundjen. Kanceri i gjirit ende vazhdon të jetë një nga smundjet më shqetësuese në vend. Në 8 mujorin e partë të këti viti në Institutin Onkologjik, është shënuar një shtim i vogël i rasteve të kancerit të gjirit. Kemi 293 me kancer të gjinit që në lëndruar një klinikën tonë, ndërsa në vitin e kaluar, në total, për këtë komplet vitin 2016, kanë qenë 293 raste të reja të mëdha. Kjo është një pjesë e madhe e pacientëve të cilët janë lëmuar në klinika të tjera, po mendojnë në jashtë rajon, tash lëmuohen direkt në klinikën onkologjike, për shkak se në klinikën onkologjike rritet edhe aktiviteti domorit dhe trajtimi profesional i këtyre rasteve. Gratë prekura nga kanceri i gjirit pas operimit kanë nevojë për vënien e protezave. Së fundmi një numër i grave të operuara nga kjo smundje përfituan donacion të një organizate gjermane. ABC Bruce Care jep çdo vit nga një donacion të tillë në vende të ndryshme. Edhe në Kosovë pam nevojën për një donacion të tillë me 80 proteza dhe 150 jelek. Qëllimi ynë është i furnizojmë gratë të cilat nuk kanë mundësi të kenë proteza pas operacionit. Është shumë e rëndësishme bartja e protezës. Gratë të cilat nuk bartin proteza disa muaj pas operacionit kanë dhimbje të shpinës. Gratë të cilat përfituan nga ky donacion u shprehën të kënaqura, kritikuan Ministrinë e Shëndetësisë për mungesën mbështetjes me donacione të tilla. Diqysh identifikohemi ma letë, shifët që nuk jemi normal, me këto shumë ma letë, dhe me thonë, askush s'mundet me dalo që ki diqka. E lusi Ministrinë e Shëndetësisë që si donacionit në asigurojnë këta, jo me prit nga prishteteve t'jashtme. Meritë madhe për këtë donacion ka edhe qendra kosovare për luftimin e kancerit Jeta Vita. Në vendet e regionit edhe në vendet e zhvilluara, këto produkte ju ipën grave me automatizëm pas operimit, pas mastektomis, por këtu nuk i kemi, për fat keq, kemi shumë mungesa. Të dhënat botërore që i ka prezantuar Bordi Nacional i Kancerit në Kosovë tregojnë se në botë janë 14 milion raste të reja në vit me kancer, ndërsa parashihet që deri në vitin 2030 të shtohet ky numër në 21 milion e 700 mijë.